Thot Allahu Azza wa Jall: "Zuyyina lil-ladhina kafaru al-hayatu ad-dunya wa yaskharuna min al-ladhina amanu." Thot Allahu Azza wa Jall në ajetin 212. Thot: "U është zbukuru bota e kësaj dunjoje jo besimtarve. Pa besimtar gjëja më e bukur është kjo dunjo. Dhe mendoj se bukuritë e kësaj dunjoje janë kulminacioni çdo mirësie dhe mirëqenieje. Dhe atyve shejtoni dita e ditës më tepër më tepër u azbukuron këtë dunjo, dhe u aban të dash, dhe u alidh shpirtat dhe zemrat me këtë dunjo. A për çdo ditë kjo dunjo u amer rinin, u amer shëndetin, u amer ymrin, për çdo ditë që i përcjellmi nga kjo dunjo. Jemi një ditë më të lodhur, jemi një ditë më pleq, jemi një ditë më afër vdekjes. Kjo dunjo ta thith, ta thith ymrin. Subhanallah, shejtane shkon pa besimtarve dhe u azbukuron, dhe u aban alo më të dashër këtë dunjo. Veca personi fillon të kupton se kjo dunjo është mashtruese dhe po ma merë ymrin dita ditës, dhe dita ditës jam më afër vdekjes. Dhe të fillon që të përgatitet për takimin e ti me Allahun Azza wa Jall, a i bën të kundër të. Shkon dhe më tepër e më tepër dashurohet në këtë dunjo, dhe më tepër e më tepër fundoset në mëkate e gjunahe, dhe më tepër dhe çdo ditë bëhet më agresiv për të gjetë mekanizma dhe forma për të mbet dominues mbi këtë tokë, që është qëllim i paarritshëm, sepse pa vdekshmëria i takon veç të madhe të Zot. Edhe pse gjithë e din se vdekja në fund në apret, me gjithat agresioni dita e ditës rritët të kënjerëzimi dhe lakmia për dunjo mëtej për e mëtej për i shtot, duke pa qdo dit në pasyre se qdo dit një rudh e re për paracitet e cila nuk ka qenë më harë. A do një postjere me në ardhë me në thirë për vdekja? Jo, dhe se shenjat e vdekjes i kemi në vetë vetën tonë. I kemi në ditët që i përcjellim, i kemi në të vdekurit që i përcjellim, në miqt e tonë dhe dashamirët e tonë dhe mocanikët e tonë, që për çdo ditë po na ndodh ta përcjellim një nga një dikë. Sa e sa vlezër këto ditë kemi përcjell, të cilët janë mocanikë me neve. Dje ishim në të pamë të një vllaji jonë i cili erdhi bilet të mëhalla i Sabeut, ndrejet, për ambulant, u mundua me adhon dimën e shpit, iri, si më mirë, por, u po për rahmet, dje ishim me pate, aj. Sa e sa të tjerë, më të sani këtonës, po flasë për të më shumë, që i përcjellmi dhe ju vjen vdekja pa pritmas. Gjithan këto mesajë për neve, që na du të mundohemi të përgaditemi në takimin më allonë, nësë vëzë spaku me qëllim më zgabën. Se dhe se nuk do me thonë se na pse do të përgatitemi, do të bëjemi perfekt. Perfekcionizmi takon veç Allahut Azza wa Jall. Na perfekt pa gabushëm, pa mëkate, asnjëherë nuk mund të emrim atë drejtë. Por asnjëherë të mos dashurohemi në dunjo e të harrojmë jetën tonë reale, se është jeta e ahiretit, jeta e xhennetit që Allahu e ka përgatitur për besimtar. Çdo besimtar, o vëllezër, është secili prej nesh që mundohet me dasht Allahun me praktiku fenë, që lusim Zotin gjithve të naban nga të banor të gjenetit. Shqoni një këta kategorie njerëzve, qëfar njerëz janë. Lërëse dashurohen për dunjo, lërëse harojnë vdekjen, lërëse për të arrit qëllimeve të kësaj dunjoje nuk zjedin mjetit dhe forma për të manifestu dominancën e tyre dhe për të arrit një qëllim të pamundshëm, që është pa vdekshmëria, që askush se nike vdekjes. Edhe besimtari dhe besimtari vdekjes mundet mi, i as i pasur, as i varfër, nuk mundet mi i vdekjes. As kryetari i shtetit e as a i cilë është me pozit më të ullët në një shoqëri, nuk mund të i vdekjes. Me gjithat gjithë mundohen që të shtire se nuk do të vdekjesim. As mjeku e as pacienti nuk mundet mi i vdekjes. Mjeku i zemrës nuk mundet të e kalon momenti kër do të vije një dit që do të ndalet edhe ati zemra. Edhe pse është mjek i zemrës, do të vije dita zemra ti do të ndalet, e nuk do të mundë asgjë të bëjë. Thotë Allahu Azza wa Jall: "Wa yaskharuna min alladhina amanu." Këto madje kalon në një fazë më ekstreme.
fillojnë me u tall me ata që kanë besu. Fillojnë me u tall me ata që kanë besu. Fillojnë me u tall me ata që punojnë për ahiret. Ai ka besu, imaniu besimtari, ka besu se ka ringjallë, ai tallet me ti, çfarë ringjallë, be jeto, knaqu shijoj sa e ri, sa e në këtë dunjë. Ti mundosh mu falë për leneve se i rije ti kështë jetë për para gjithë të bukuri. Ti mundosh me urujt të keqës, me bo mirë për leneve se kusht ta din. Po Allah ma din. Na du t'jemi human, du t'jemi bo mirës. Për leneve kështë ban pare, jo, si mu me bo pare haram është haki uj. Se ai cili me ndonë për këtë dunjo dhe mund është dashuru në këtë dunjo, ai nuk zhjith mjete dhe mekanizma për të arrit të këqëllimi i ti. I malnjuj që dhe ka besu me bindje, a e rrut nga gjitha këto, pa marë parasuj se a ka kamera, a s'ka kamera. A e din se ka nën bëkqyri, se është nën bëkqyri në Allahot a zëvëgjët. A e din se Allah e ka nën bëkqyri në ti dhe ka frikën e Zotit. A kjo kategori e njerëzve dashuru me ndunjo, talën me i malnjuj, oja s'karun e mine ledhina, amenu, talën, e nënqmojnë. E për buzin, e për qeshin, iman njo, besimtare, atë të cilin ka besu në vdekje dhe ka besu në ditën e ringjallës dhe ka besu se Allahu vetëm xhenetin e kalon për jetën e përhershme. Vetëm atje në xhenet është jeta e përhershme. Madje edhe jeta e varrit është e përkohshme. Jeta e përhershme është xhenet për besimtarë. Jeta e varrit është jetë tranzite. Ati imi transit presim të ringjallem dhe të vazhdem të knaqemi në palatet që Allah ka përgatit për imanit në xhenet. Wallahi, kur Allahu ta thot këtë premtim dhe ta ka bu me dije se kjo ty të preto imanit, s'ka qmim që du të me të lukun nga kjo iman. S'ka dalje që mund dhe ty me qëti me dyshun besimin tënë. Pse talën? Talën që ti të lukundesh, që ti tërprohesh. Dhe kjo është mentaliteti njerëzimit, se njerëzimi pikërisht mundet me ra në mprenë e talljeve të huaja, që mblidhe një kategori e njerëzën që ndështë në momente dhe rëthona caktume janë dominus, talën me imanin dhe ka mundësi me një moment që imani dhe besimin njerëju tjetë pak me lisht e të lëkundet e të hamendet besimin e ti. Këshiri këto, këtë bashkë janë samir mundet mi bëtë të gjera unës edhe ato talën me ty dhe mundot shejtani me të bindë dhe me të thonë nej, shkobe ti ka trit, këshirë sa mirë ato, po bindë, po hajnë, alkohol po bindë, po knaqën, kanë femra, kanë kështu, qka ki ti në këtë mosh, murujte, me mshenë gjamije, me shku vetëm shkollë, jo, dilë knaqën, shife jetë. Edhe kur talën edhe ato me ty, shejtani vjen edhe, haloma fort të bëndë dyshim. Kjo strategji dhe metodologji e shejtanit e cida është shfridzu hanedan dhe shejtani ka inspiru dhe ka mësu njerion që kështu të lëkundin njeri tjetrin nga besimi dhe nga rruga e vërtet. Thotë Allahu Azza wa Jalla, walladhina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah. Thotë Allahu Azza wa Jalla, thotë me të vërtet, ata të cilët patën frikën e Zotit, me të vërtet ata të cilët manifestuan devotshmëri, fawqahum yawm al-qiyamah. Ata do t'jen mbi besimtar, mbi pabesimtar në ditën e gjykimit. Pabesimtar do t'jen në xhehenem, imanliu besimtari do t'jetë në xhenet. Do t'jen në grada mbi ata, dhe mbi lart do t'i shohë. Allah premton ti, o imanliu besimtar, se nëse i përmbash kësaj rrugë dhe nuk bjen prej e intrigave dhe talljeve dhe nënçmimeve që të bëjnë pala që është mashtru me dunjo, Allah do ta mundsoje kur të vijë dita që ti t'jesh mbi ata, ti t'jesh në pallatet e xhenetit duke u kënaq e do t'i shohësh ata duke u dënuar si mazi dhe si makesh në xhenet.